Në dalim të një ngjarje e cila për realitetin shqiptar është shumë e largët. Bëhet fjalë për një ministër në Britani, i cili ka dhënë dorëheqjen, të paktën sipas deklaratës së tij, sepse paga e tij si ministër nuk i dilte për të paguar kredin. Është deputet konservator në Britani, i cili kishte një kredi prej 118.300 pound. George Freeman ka dhënë dorëheqjen si ministër i shkencës në muajin nëntor, por vetëm tani u zbulua përmes një shkrimi në blogun e tij se në fakt arsye pse ai është dërhequr. Nga kjo pozicion është për shkak se kredia rritet këtë muaj nga 802.000 pound, shumë të cilën ai me pagën si ministër nuk ja dilte dot ta paguante. Sigurisht ky lajm ka bërë në vendet perëndimore, sigurisht ndoshta nuk përbën kaq shumë lajm në kuptimin që sa larg këtë realiteti janë këto vende, por për realitetin shqiptar ne do të diskutoni për të parë se a ka pasur ndonjëherë ndonjë dorëheqje të ministrave për këtë arsye? A diskutojmë pak për financat e ministrave? Dhe sigurisht për të folur ndoshta dhe për shumë afera korruptive në cilat shpesh herë ministrat edhe përfshihen, por asnjëherë nuk jepet dorëheqja. Kemi kënaqësi të diskutojmë me Leila Pernasa, politikane si përmarrëse po ashtu. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Mirëmëngjes, mirëmëngjes gjithëve. Ndërkohë do kemi drejtori marketingu i shpolicë në fakt është në lidhje Skype nga Londra. Mirëmëngjes, mirë se vjen Ilir. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Zef Preçi, ekspert ekonomie gjithashtu në lidhje Skype. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Leila, si të duk? Si lajm? Të erdhi pak përqeshur kur mendove për Shqipërinë, për lidhjen shqiptar? Po ky është paradoksi jon. Domethënë është shumë e trisht që shikon se sa diferencë ka në mendsinë rreth parë, në kulturën, në qeverisje, në përgjegjshmëri, në mënyrën se si administrohet pushteti. Domethënë jemi dy botë larg njëra tjetrës, ende larg njëra tjetrës, që Shqipërinë fatkeqësisht po e mbajnë në një lloj ngërçi, ku është gjithmonë më shumë një grup shumë i ngushtë të njerëzish që përfitojnë dhe pasurohen nga pushteti dhe është masa e madhe e popullatës që vazhdimisht varfrohet. Po mos kishte ndryshuar paga e politikanëve ose politik bërzve, do të kishim patur në dorëheqje, Leila? Pra se për shkak të pagës. Kemi një pagë. S'kemi pas asnjëherë dorëheqje pavarësisht nga paga ne. Ne le të bëjmë. Jo flas duke qenë se u votua rritja e pagave. Të 30 viteve, po këto gjetë momentin dyfyshun pagat e veta. Turp që s'ka ku të rri, domethënë, sepse situata e krizës dhe gjendja dhe standardi ekonomik i kësaj shoqërie është gjithmonë më keq. Ata e quajnë indeksim. Po s'ka lidhje, kjo duhet të jetë gjithmonë në raport edhe rritja e pagave, sidomos e niveleve më të larta të shtetit, kështu që për mua ishte një skandal dhe mbetet një skandal që ti bëjnë kaq hapur dhe në mënyrë kaq brutale yzmetin xhepave të tyre, ndërkohë që se kanë hap berin dhe iden se ç'ndodh aty në terren me njerëzit, madje të bën përshtypje që del na erë na ai tip deputeti, pas ka fshati që ka zbrazur. O që ka krize madhe këtu, ekonomia këtu, pagat këtu, i duket një çudie madhe se kapin ai informacion diku me ai ven dhe që nga ajo rutina e rehatlikut vet përditshëm. Ti mendon që politikanët janë rehat? Gjinj, absolutisht kanë një komoditet për të cilin luftojnë shumë që ta ruajnë me të gjitha mënyrat dhe që janë të gjithë bashkë interesuar. E kemi provuar në këto 30 vite që edhe për përfitimi i pushtetit dhe abuzimin me pushtetin, edhe korrupsioni nuk kanë gjyra. E kuptoj. Janë të gjitha blok, kanë lidhje me individin, me karakterin e individit, dhe s'kan lidhje me sigla partish, fare, dhe përderisa të gjithë bashkë janë të interesuar të mbajnë një sistem që ka krijuar këtë situatë, që ka shkëputur totalisht këtë klasë politike nga përfaqësimi dhe nga realiteti dhe nga qytetarët dhe nga nevoja dhe prioritetet e qytetarëve, derisa po bëjnë çmos me të gjitha mënyrat për ta ruajtur këtë status quo, mendojnë vetëm për vete, për interesat e tyre, për karriket e tyre, për xhepat e tyre. Pik. A bësh i pasur nëse bëhesh deputet, nëse bëhesh politikan, nëse bëhesh minister? Dëgjoj dashur. Çdo lloj pozicioni që ti merr nëpërmjet një përfshirje në jetën politike institucionale është pozicion rrogtari. Ti dhe deputet, dhe ministër, dhe zëvendësministër, dhe kryeministër je rrogtar. Dhe me rrog nuk ka asnjë lloj gjase, jo vetëm me standardin e Shqipërisë, po me çdo standard ta marrësh ti të bësh pasuri. Pasuria absolutisht jo, je rrogtar.
Rroga është ajo që është. Dhe ti me rrogën do mund të realizosh një standard jetese pak më komod, se sa dikush tjetër që ka një rrogë më të ulët se ty, po s'ka shanse të bësh pasuri, si që kanë bërë këta në gjithë këto vite, pasurira marramënse, sepse ka një indeks shumë të rëndësishëm, që është perceptimi qytetar. Shqipëria, duke qenë një vend i vogël, ka plot disa avantazhe, po ka një avantazh shumë të fortë, që ne që të gjithë i bëjmë skaner njëri tjetrit, ku kemi qenë dhe ku jemi. Që duke fillu që nga ato shpijat, lagjet tona, mardhënjat që kemi me njëri tjetri. Dhe ne dim për çdo politikan. Dhe brënda 24 orësh ne ja bëjmë dhe ja kemi bërë skaneri dhe ja bëjmë çdo sekond. Po ku marrin lekët? Ku ka qënë dhe ku është sot? Se kanë qënë më pallate e veri, kanë ardhë tiron e valigje drunion ose me qonta lecke, kanë qënë pas tre dhe sot janë me vila, dhe sot janë me apartamente luksoze. Ska nevoj fare që koshke spaku. Spaku është institucioni që ka detyrën të bëjë zbardhje dhe të dorëzojë. Ne ja kemi bërë skanerin me kohë dhe ja bëjmë çdo sekondë dhe indeksi i perceptimit qytetar është shumë i rëndësishëm. Dhe ne dim tashmë që prej kohësh indeksi i perceptimit qytetar në Shqipëri është që kjo klasë politike i ka shërbyer dhe vazhdon të shërbej interesave vetjake dhe jo interesit publik dhe interesave qytetare. Se po shoh preçin që është duke qeshur në fakt. Përshëndetje Preç. Bie dakord me Lajlën Preç apo ka ndonjë moment që do të ndryrysh? Për të kaluar më pas te Iliri dhe për ta komentuar sa vëmendje ka marrë ky Lajl. Jo, un nuk i hesh asnjë presje komenteve të zonjës Pernaska. Vetëm një gjë që kam përçtuar është që ndoshta duhet të themi frazën që jo të gjithë politikanët janë të korruptuar dhe jo të gjithë ata që aspirojnë politikën janë të korruptuar. Po, saktë. Në të njëjtën kohë duhet pranuar që motivet për të përfshirë në politikë janë të ndryshme dhe përfaqësojnë ato raporte që krijon individi me komunitetin. Për fat keq, në 30 vitet e fundit, në Shqipëri ka ndonë pikërisht ajo që përmendi zonja Pernaska, dhe në vend që të keni përfaqësues të komunitetit që mbrojnë interesat e tij, që zhvillojnë një filozofi politike, që ofrojnë një program të tjerë, ne kemi parti politike dhe drejtues të tyre të cilët zgjedhin nga komunitetet sundimtar të vegjël dhe është një sistem i ngjashëm me sistemin e pranorisë turke në vitet 1800. Bravo. Pra ne sot thua jemi në një situatë që politikani jonë është i korruptuar. Jo, nuk duhet thënë kjo. Duhet thënë që motivi për të përfshirë në politike është për të pasuruar. Po pse? Do të përshkruduar burimet e përbashkëta, natyrore, financiare e tjerë. Pse sot? Për ekstraktuar burime, për përshkruduar pasurimin për vete e tjerë. Se kjo është dhënë si shembull. Bravo. Jo, jam shumë dakord. Se kjo është dhe si shembull, pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur se në gjithë këto vite, abuzimet pushtetit që mund kënë filluar gradualisht, që kanë filluar pak nga pak, dhe nivellet e korupcionit që kanë ardhur gjithmonë duke u rritur, nuk u ndëshkuan kur. Pse? Sepse kjo klasë politike e kujdes që në fillim që sistemin e drejtësisë ta kishte nën kontroll. Një sistem drejtësie inekzistent në raport me korrupcionin e pushtetit. Ilir, si e ke parë, si është komentuar deklarata e ministrit e largimit i, pra dorëheqja për shkak të pagës? Shëndetje, këtu nuk në më për shtypje fare, sepse nuk është asë rast e parë, asë rast e fundit këj që ndodhë, sepse në Britaninë e kemë pasur dhe rastin para, ku një deputet nuk ka mundur të mbuloj vetëm 4.000 pound të ardhura, është larguar në parlamentin. Po, unë habitem, pse që ditën e juve, pse largohemi në Shqiptarët në Shqipëria, sepse qudia është vetë brënda politikës dhe më... Mardhënjeve kryon politika me ata që e zgjedhin politikët. E kjo është arsyeja pse shqiptarët largohen në Shqipëria. Dhe vazhdojnë të largohen dhe sot e kësaj dite, ku jemi në 2023-in. Un kam gati 25 vjet i larguar edhe përsëri në vend të kemi një afërmitet për të ardhur në Shqipëri, me çdo gjë që shikojmë vit pas viti, nuk ka asnjë politikë që ne vetë na bëjt të afrohemi në Shqipëri, por na mban sa më larg Shqipërisë. Pra ti mendoj që politika është ajo që i nxit edhe shqiptarët që të largohen. Patjetër. Korrupsioni. Patjetër. Abuzimi apo çfarë? Është gjitha forma. Është e para
mbi gjithçka, sepse këtu janë politika që neve na bëjnë njerëz të ndihemi qytetar njësoj si qytetarët britanik. Mm-hmm. Janë politika që këta kanë hedhur për të gjithë votuesit e tyre. Shtepi. Po. Po, qartë. Preçi, donte të ndërhynte diçka? Po. Unë e vlerësoj komentin e Ilirit dhe absolutisht kështu është, domethënë motivet që reagojnë shqiptarët janë pak kënaqur me rrethonat në cilat jetojnë. Por duhet thënë edhe tjetra që vetë shoqëria shqiptare nuk ka filtra. Po të shohësh, nuk është për të fshehur, del lumi në krye në shumë raste. Mm-hmm. Nga ana tjetër duhet pra s'ka as meritokraci thua. Absolutisht, s'ka gar. Ne s'keni arritur të kryejmë ura midis kontributeve në tatime taksa, sigurime e tjerë dhe përfitimeve për i tyre. Pra, nuk kemi llogaridhënie të zgjedhurve në gjitha nivelet. Mm-hmm. Nuk kemi kërkesë llogarie nga ana shtetarëve, nuk kemi vlera komuniteti. Mjafton të shohësh çfarë ndodh se ka dy Shqipëri njëkohësisht. Shqipërinë virtuale që krijojnë politikanët dhe mediat e financuara prej tyre, prej taksave tona, dhe Shqipërinë reale që iken që boshatiset. Po, zoti Preçi kishte bërë edhe një analizë shumë, do me thënë se raport me rritjen e çmimeve të banesave, jam e sakt? Një koment. Po, një koment, po që ishte shumë profesional dhe lexova me shumë kureshtje, mm-hmm. sepse edhe gjithë kjo lloj propagande, kaq bajate, që po bëhet në Tiranë dhe jo vetëm që është rrit vlera pronës, duke rrit këto çmime të stratosferë, që asnjë nga ne sot s'është e aftë blej një apartament. Do të ka apartamente boshe. Minimalist 50,000 copë, janë bosh, dhe këto e paraqesi sukses madh, që është një turp i madh, është një skandal i madh, ku mm-hmm. ne masa e njerëzve që jetojmë të vend, zblejmë dot një apartament. Mm-hmm. Po pse nuk protestojnë? Pse nuk ka protestë? Pse nuk ka kritikë? Zoti Preçi kishte bërë një analizë shumë, e kishte zbërthyer shumë në mënyrë profesionale që kjo nuk është reale, që nuk ka rritje të vlerës pronës. Përkundrazi, kanë krijuar një sistem me mekanizmat e tyre që ka rritur në mënyrë artificiale para të pistat e investimet. Po, pikrisht, pra, jo vetëm para të pista, por në gjithë mënyrën okay. korruptive se si. Po, pse nuk ka një lloj reagimi, Leila, se po flasim për shumë tematika që qytetarët sigurisht i flasin edhe në studion tonë dhe shumë studiot e tjerë, por ndërkohë nuk ka, kemi shumë kohë pa dëgjuar një lloj proteste të mirëfillt. Jam shumë dakord, sepse besoj në eksperiencën time. Kur ka kaj shumë pa kënejsi, pse nuk ka një kryengritje, protest, nuk e di përdor një fjallë? Në gjukimin tim, është vrar dervi i protestës dhe është keq abuzuar me protestën nga politika. Dhe njerëzit janë aqë të lo... E di sa indignat ka ke njerëzit? Ku është kjo indignata? Ka indignat në përditshmëri, në reagimet, në të gjitha mënyrë. Franca djeg qyteti në rast të ndodhë një gjë më e vogël. Në qofse shumë nga ne, në mënyrat të ndryshme, në kod ndryshme, kemi investuar dhe në politikë, por shumica e njerëzve në këtë vend kanë investuar thjesht me votë, ose si aktivistë të një votës politike, ka një zhgënjim shumë të madh, po ka gjithashtu edhe një revolt, sepse qar u vërtetua? U vërtetua që klasat politike në qeverisje, përvarësisht se janë bërë vetëm kryetarët edhe kanë përfituar në mënyrë të dukshme në bazë të këtij perceptimi për vete. Mm-hmm. Njerëzit çfarë fituan? Njerëzit vetëm kanë humbur. Pa. Shqipëria është varfëruar, masa është varfëruar, politikanët vetëm janë pasuruar me kokra. Po, zoti Preçi. Forma më e lartë e reagimit qytetar është reagimi nga vendja. Nuk ka formë më të lartë se sa kjo. Kjo i ka ngelë. Po kjo na ka ngelë. Reagimi ndaj një realitetit të trisht që nuk ka shpresë përmirësohet. Mm-hmm. Qartë. Ilir, duke qenë se po flisje pak më përpara për pagat në Britani, sa është paga një përfaqësuesit parlamentit atje dhe sa shkon edhe një pagë? Pagën e ministrit e kuptuam në fakt nga materiali. Po si, sa është paga? Po. Unë do të marrë një shembull. Në 2011 paga ka qenë edhe 65,000, kurse në 2023 86,500, diku këtu. Vjetore. Pa llogaritur vjetore, patjetër. Vjetore. Nuk po flasim ditore. Flasim për një pagë. Mm-hmm. Kjo është paga e pataksuar, pra këtu ka edhe taksa. Bruto. Po, ne flasim për të gjithë pagën që merr. E kuptoj. Pa llogaritur. Ndërsa unë që jam një emigrant, kam ardhur dhe punoj këtu prej 25 vjetësh, dua të bëj një krahasim tjetër. Po? Nuk dua ta lidh me pagën e deputetëve këtu, por dua ta lidh me pagën e
më të lartë në Shqipëri që e ka presidenti. Po. Që arrin vlerën e rreth 4.000 poundve, 4.000 eurove. Po. Nërsa unë si emigrant këtu marë më shumë se presidentin Shqipëri apo se një antar, si një deputet apo se një minister. Po, ajo që unë duat të themë është sepse unë nuk më mundsoj do të blej një shtëpi në Shqipëri me të rrok që marë këtu. Sepse pra, kam 25 vjetë dhe nuk kam blej do të një shtëpi në Shqipëri. Ke kërkuar, je interesuar që të mund të blejsh dhe të investosh në një pronë dhe e ke vënë re që s'ja del dot? Pa tjetër nuk e del dot, sepse unë jetoj këtu, kam blej shtëpi këtu e paguaj me kredi bankare shpin këtu, nërsa nuk më mundësohet do të me këtë rogë që kam të marrë një shpin Shqipëri. Si ka mundësi një deputet brënda një mandati, apo një ministr brënda një mandati, me këto pasuri prallore, nga dalin të të ardhura, nga vim të të ardhura. Êshtë e drejta jo që tha zonja Përnaska, neve mund t'ja bëjmë shumë kollaj logarin, çdo lloj deputeti, çdo lloj ministri, çdo lloj drejtori, administrate, kujdo, mund t'ja bëjmë llogarinë shumë shpejt, sepse nuk na duhet të hyjmë në investigime, nuk na duhet të kemi një spak. Sektore nuk im qefim a vla, se nga që vin nga hiqi, i hikën truri kur bin legre dhe dun të shfaqin jetë luksi, nuk majnë do të frena, shkut mua beti. Ata dalin hapur, që nga... Makina luksoze? Gjdo gjë, gjdo gjë. Veshjat luksoze, që janë përjetuar për shherë. Do të javë në shëmë, shikohen i zonjën në Spiropali, këtë që adhuron ka shumë këtë udhëheqjen tonë Skënderbeut. Shikoni, si ka qenë para se dyndja politikë dhe si është sot. Vetëm fytyra e saj shpresë, sa lek vide në Shqipëri. Dhe vide nga do, ku do. Zonja Përnaska, pse është diskutuar shpesh edhe për veshjen e politikanëve shqiptarë, që shpesh herë nuk i fshehin markat e luksit, të cilat janë të shfaqura edhe nëpërmjet emrit të brendeve. Pse mendoni që dalin kaq hapur? Se po diskutojmë këtë pjesë se sa e shfaqin pasurinë e tyre. Po kjo është pjesë e kulturës, opulenca ose shfaqja e dhunshme e jetës luksit ndodh zakonisht në veshin 1 euro, po sigurisht në rastet e individëve që vinë nga hiçi dhe që bëjnë një pasurim të shpejtë. Dhe gjëja e parë që kërkojnë është që ta shfaqin atë lloj pasurimi në forma nga më të ndryshme, duke filluar që nga veshja. Se kujtojnë se duke hutë mira eron trup, po ndryshojnë veten, po ndryshojnë karakterin, po ndryshojnë kulturën, po ndryshojnë statusin, po ndryshojnë originën, se nga vinë gjë që nuk ndodhë. Tregojnë forcë, pushtet, pa tjetër që tregojnë pushtet, është status për treguar që ja kam ndajnë. Prej kosh janë hasur këto paradokse që ke zonja deputete që shkojnë për sfilat në parlament dhe shkojnë me çanta 5.000 euro, ndërkohë që ne edhim që 5.000 euro një pensionist në Shqipëri sa vite i duhet që t'i marri. Kështu që në këtë aspekt ka një realitet shumë paradoksal që është vërtet e trisht kur e konstaton, por që këtë e ka sjellë pa ndëshkushmëria. Jo vetëm ndërgjegja individuale, karakteri, kjo është themeli, nuk diskutohet, por duke qënë se pa ndëshkushmëria u bën normë në raport me abuzimin e pushtetit, se këto para në përmjet korrupsionit ose influencave të pushtetit, që janë nga më të ndryshmet, kryojnë pasuri. Si që kryojnë pasuri politikanë, sepse që ndodhi këtu, nga që këtu si hyni njeri u gjënë gjemë kom, edhe nga këto që bënë kërdin, gjithë këto vite, këtu u bëtë trend. Dhe u bëjloj norme kjo, që o burat futen politik, bëjt sa leke dhe tikit vazhdoj punë të mija. E kuptojnë qytetarë që njëtë të tyre? Edhe breziri, këtë mundësi ka për të futë në politik. I gjymojnë partive politike me kap në event doga, mu shkojnë vetë ministra, deputet, kryeministr. Ti thua, shkote dogana, shkote kartimet. Dogana, këtë atimet, meri dork nej, këtë tenderat, këtë licenca. Janë bërgjë vënës edhe të rinjë? Absolutisht po, dhe këto mentalitet kanë, duan të futen në përpartirat, kapi një punë shtetë, këtë bëjnë sa leke dhe të vazhdojnë pasaj punë të veta. Pse kjo është perceptimi për shtetin? Shko, jo, këtu rotull nesh, do më thënë rajon. Inspektoriatet. Po shkoj qik, ka përse Adriatikun shkon, shtetet e Europës, Italien, Matas.
kasat e tyre, janë paratë e tyre, sigurisht janë paratë jetës së luksit të politikanëve që janë përtej pagës së tyre. E din veç e din. Kjo ndodh brenda politikës, kjo ndodh në raportin e pushtetit politik me median, kjo ndodh në raportin e pushtetit politik me bizneset, se këtu ke individ që gjithë i njohim, nga tregtar thjesht blejkneshi tani na dolën biznesmen dhe na u bën investitor strategjik. Pse? Se lidhje direkte me kryeministrin, me familjarët e kryeministrave, me ministrat, me familjarët e ministrave, edhe na dalin këto përjer biznesmen shumë suksesshëm. Si mund ndodhi kjo? Po kjo s'ka shanse që të ndodhi, sepse nuk funksionon kështu, as tregu i lirë, as mënyra e bërit supermarket. I demotivon njerëzit e ndershëm për të hyrë politikës. I demotivon, demotivon brezin e ri që po e le gjithmonë më shumë të vend. Dhe tregusi më i fortë që kjo kultur politike, kjo klas politike ka dështuar, është fakti që shqiptarët sot masivisht, sidomos breziri, sidomos turi, po detyrohen të lënë vendin. Po lënë pasardhësit e tyre, Laila, ke parë partitë politike apo liderët politik, po lënë pasardhësit e tyre për të ndjekur të njëjtën rrugë dhe për të përfituar. Kanë tendenca, i të lënë, po këtë s'duhet ta lejmë ne këtë gjë. Pse më u marrur Shqipëri, çunat, gozat, burra, gratë, që ta drejtojnë të rinë, po ikin. Por sistemi, të rinë që kanë dëshirë politikë, ndjekin shembujt e vurtë që në 2008-ën zotri Berisha dhe Rama ishin kryesorët që aprovuan këtë sistem. Dhe sot e kësaj dite nuk shikon asnjë përpjekje, asnjë sinjal që ky sistem të ndryshojë. Po ka pasur figurat e reja politike, Laila. Se duan ta mbajnë për vete. Edhe figurat e reja politike i kanë në nyshmin e vet, i kanë manekinet e veta, sepse asnjëri nga figurat e reja politike në 20 vitet e fundit nuk është zgjedhur me garë, nuk është zgjedhur me votë, nuk është zgjedhur në bazë të vlerave, të meritave, por janë thjesht të emëruar. Qoftë në parlament, qoftë në qeveri, qoftë në përparti, janë të emëruarit e kryetarëve për interesat e kryetarëve. Sa më mediokër t'i gjejnë, sa më ignorant t'i gjejnë, aq më kollaj i përdorin dhe aq më shumë i preferojnë. Pra ti thua që duan më shumë njerëz të nështruar. Absolutisht. Ata shërbëtorët e tyre. Never outshine your master, është ligji numër 1, kur mos shkëlqejmë mbi shefin, dhe këto i duan që i shefit vetëm t'i bëjnë fresë, sepse janë kurtjet, janë obortarët e pushtetit. Qoftë të partive politike, qoftë të medias, qoftë të asociuar biznes, që këtu kanë bërthyer gjithçka, përfitojnë nga pasuritë e këtij vendi dhe gjithë masa e njerëzve gjithmonë më shumë varfërohet. Okay. Prishi, për të kuptuar pak, i del sot një deputeti, i del sot një përfaqësuesi shteti, një drejtuesi të një institucioni përkatës që të bëjë një jetë të tillë në Shqipëri. Sistemi i pagave dhe shpërblimeve reflekton produktivitetin e punës. Do thot, sa është në gjendje të prodhojë shoqëria një kohë caktuar dhe të lloj pozicionesh nuk mund dalin jashtë kontekstit përgjithshëm. Do thot, i det në dimensionin në standardin shqiptar. Nga ana tjetër gjej rastin të sqaroj diçka nga pjesa më parshme, që pagat e bruto të deputetëve për shembull, si niveli politikan më i lartë, në vendet pranimore janë midis 4 edhe 8 herë të pagës minimale. Kjo është një anë. Ana tjetër është për të që po diskutojmë tani, që ne duhet shqetësohemi shumë për brezin e ri të politikanëve, të cilët janë sistem i patronazhistëve, janë të përzgjedhur nga lart poshtë dhe jo të krijuar nga komuniteti i lart. Dhe nga ana tjetër duhet shqetësohemi për fëmijët e pasionarëve të ri të 30 viteve të fundit, për klasën parazite në shumicën e rasteve, të cilët po shfrytëzojnë asetet dhe sistemin e ngritur dhe shëmajat në kam përmes korupcionit, evazionit e tjera si këto. Dhe të mos harrojmë dhe tjetërën që partitë politike tek ne, duke mos pas mekanizma kontrolën në balans brenda atyre, duke mos pas mekanizma të ekuilibrëve, midis të zgjedhurve, llogaridhënies, shakullimit elitave brenda atyre e tjerë, janë shnurruar në grupe interesi që kontrolojnë burimet publike. Që në Shqipëri nuk krijohet dot një edhe një kast i ri sipërmarrësish dhe një kast i ri ideatorësh. Nuk është e pamundur thua që të krijohet, pra është cikël. Ti bën para vetëm nëse ke para. Edhe nëse i shërben pushtetit politik për këtyre që kanë politikën në nëshë. Ka një shkrije midis biznesit, politikës dhe segmenteve të krimit organizuar. Është problem shumë i madh se si mund të normalizohet apo të futet në hullim
e normalizimit. Fakti që sot tentojnë të kontrollojnë spakun e tjerë, i cili po jep disa shenja të ndarjes pushteteve, praktikisht tregon që është tronditur elita politike qeverisëse dhe të shpresojnë që do të ketë vërtet shkëputje nga kultura pa ndryshkueshmërisë. Urojmë që të jetë ashtu. Ilir, kur dëgjojmë këto realitete në Shqipëri, për shembull, ka njerëz me cilët ti bisedon që jetojnë për shembull në Britani ose që kanë ardhur kohët e fundit, flet me ta, pse janë larguar, cilat kanë qenë arsyet konkrete, a ka qenë paraja, a ka qenë drejtësia, a ka qenë liria, cila është arsyeja? Në bazë të statistikave që janë njerëzit që regjistrohen në Angli, janë shkaqe nga më të ndryshme që këta pretendojnë, po ajo më kryesorja është ku llafosesh jashtë arsyes pse ka ardhur këtu është për herë ekonomia dhe politika. Pra politika dhe ekonomia janë numër një. Në Shqipëri nuk ekziston meritokracia. Njerëzit, ajo truri, në qoftë se ti nuk ke një njerëz të afërt në politikë, ti nuk mund të shkosh ku asnjë vend pune, dhe kështu je detyruar të largohesh. Neve kemi, un kam dalë. Po kjo gjë nuk funksionon në Britani? Kjo gjë nuk funksionon në Britani? Absolutisht jo. Në mënyrë absolute jo. Në mënyrë absolute jo. Po ti jap shembullin tim personal. Vajza time ka mbaruar ekselente për kriminologji, edhe është detyruar për të krijuar eksperiencën e punës, të punonte në një punë tjetër derisa filloi punë tek profesioni i saj. E kuptoj. Këtu nuk ka lirje fare se kush je, nga je, këmi ke, cili politikan, cili politik mbështet. Këtu është konsoliduar. Ekziston ligji, ekziston shteti. Neve jemi larguar në arsye nga më të ndryshme. Unë jam emigrant politik. Unë jam larguar prej asaj politike. Qartë. A kuptoni çfarë po ndodh me Shqipërinë? A kuptoni këtë hemorragji që po vazhdon? Edhe ka dekada që po vazhdon. E kuptoni ku po shkojmë? Në qoftë se neve nuk na lejohet të kemi të drejtën e votës, në qoftë se ne nuk lejohet një forcë re politike në Shqipëri. Vota diasporës. Patjetër që po, jashtë kësaj klase politike të kalbur për 3 dekadash, Shqipëria nuk ka për ndryshuar. Po nuk duhet harruar që pse edhe mundësit janë lirë për të krijuar partitë politike, për të hyrë në garë, patëm zgjedhjet e shkuara ku patëm edhe krijimin e një partie të re politike që ishte e drejtuar nga Arlind Shori dhe arritë të kapte disa vota sistem që është kapur nga këto dy parti dhe që e kanë të gjithë procesin në komandën e vet, e kanë pronë. Procesin zgjedhor e kanë pronë, siç kanë pronë partitë, siç kanë pronë kandidatët dhe procesin zgjedhor e kanë pronë. S'kan punë fare forcat politike në procesin zgjedhor. Duhet të jetë apolitik. Gjithë infrastruktura dhe kontrolli, administrimi i proceseve zgjedhore. Kanë numrusit. Sa më shumë kalon koha, aq më shumë cuba. Arlind Shori lezën bashkë në numrimin aty në përkomision e numrimit. Pse? Se bëjmë pisliqe. Aty bëhet pisliku më i madh. Kë numrim, çfarë okay. Kanë partitë politike me procesin zgjedhor? Duhet administrohet në mënyrë apolitike okay. Dhe duhet hapet gara dhe duhet të jetë ai që quhet numrim elektronik, që të pastrohet, po të numrohet i erë vota aktive e këti qytetarit. Po bën vordën e kamës, më duket? Po, të bëhet i erë normal, ose të afrohet pak e norma se lanë nom. Ne besojmë që ngritëm një disa shqetësime të cilat erdhen, më ndryshua pak tema, po erdhi nga një minister në Britani, i cili jep dërheqen për shkak të pagës tek halet edhe problemet tona në Shqipëri që janë gjithmonë që qëndrojnë. Çdo koment, prandaj edhe ka heshtje, ka vetëm aprovime nga gjithë paneli. Faleminderit shumë, faleminderit me qishë me ne. Ilir, faleminderit, faleminderit shumë Zef gjithashtu. Ne ndërkohë miqë mbyllim programin për ditën e sotme, se kemi kaluar minutazhin. Faleminderit që keni qëndruar me Good Morning Albanians. Diskutimi zjarr, por do shihemi sërish nesër në orën 7 për të drejtuar sërish tematika të tjera në shërbim të qytetarëve.